Këtë të diel, Pallati I Sportit Ramazan Njala në Durrës ka hapur dyert duke mirë pritur kampionatin kombëtar të taekwondos për fëmijë dhe kadet, nga mosha më e vogël 6 vjeç deri në moshën 14 vjeç. Në këtë kampionat morën pjesë 22 ekipe nga e gjithë Shqipëria dhe në total 230 sportistë. Durrësi në këtë kampionat u përfaqësua me 4 ekipe, Teuta, Dyra, Gladiator dhe Albin. Endrit Hoxha, drejtori teknik I Federatës Shqiptare të Taekwondos, në një prononcim për Adrianet, vlerësoi pjesëmarrjen e gjerë në këtë kampionat, duke treguar qartë zhvillimin që ka marrë vitet e fundit ky sport në vendin tonë. Siç e shikoni edhe vet, Pallati I Sportit është I mbushur edhe marrin pjesë rreth 22 ekipe. Edhe pjesëmarrja është 235 sportistë, që janë fëmijë dhe kadet. Për ne është një arritje pasi në vite, domethënë kjo numër ka ardhur duke u rritur. Ne shpresojmë që vitet e ardhshme të kemi sa më shumë sportistë edhe kjo aktivitet zgjas ndoshta edhe me ditë tëra, sepse ne jemi të kushtëzuar dhe sot duhet ta mbyllim këtë aktivitet me kaq shumë sportistë. Ne shpresojmë që këta fëmijë të rriten me edukimin e sportit edhe të rrinë larg veseve të tjera. Shpresojmë që ky sport I taekwondos ka një masivitet sepse rrit bindjëm respektin e fëmijëve, kthen traditat e vjetra le të themi, edhe është një sport që ka edukat, ka disiplinë, ka gjithë të mirat. Pra nuk është vetëm sport, por rrit edhe karakteri. Duke filluar që nga fëmijë, atëherë ne shpresojmë që edhe kur të rriten të kenë këtë disiplinë dhe njëjtën e tyre të përditshme. Në mbyllje të këtij kampionati, I 19-ti në historinë e kësaj federate, do të shpallen fituesit e garave sipas grup moshave, duke përcaktuar dhe kampionët e rinj të taekwondos.